Miqtë e dashur, storia e parë për pjesën e dytë të emisionit Privé për këtë shtunë ka të bëjë me këngëtaren simpatike Soni Malaj, e cila së fundmi po shquhet për linjat e saj perfekte trupore. E shtruhet pyetja pse, sepse ka regjim dhe ushtron non-stop. Mirë po sonte nuk do të flasim për këtë çështje. Vjen një material ekskluziv, ajo do sjellë një bashkëpunim me njërin prej reperëve më të suksesshëm latin. Se për kë e kam fjalën? Më së miri e zbulojmë bashkë në materialin e radhës nga Florian Halili. Që kur i hyri tregut muzikor shqiptar, sillej si një spanjoll e vogël. Lëvizjet në skenë, forma e kënduarit, madje edhe në tekstet e saj gjeje fjalë spanjolle. E kjo ëndër e saj që ekzistonte kahmoti edhe në atë pikë që të bëhet realitet. E vogla, Soni Malaj tash po vazhdon karrierën e saj në një treg të madh. Nuk janë fjalë, por është realitet. Prive e mori rrugën për Tiranë që të kap ekskluzivitetin e këtij projekti me Soni dhe reperit me famë të madhe në vendet latine, Joel. Të dy, edhe unë edhe Joel, ftesën e kemi marrë nga shpia diskografike si që përmënda Eagles Empire Music Inc. Të dyve nga ka pëlqyer në mënyrë respektive artisti. Jemi përshatur shumë mirë në këtë duet. Është një këngë shumë e bukur në spanjisht, quhet La Intimidad. Shpresojmë shumë në suksesin e këngës. Jemi të bindur me gjitha të... verdikti finali i takon publikut. Soni u rikthye në Tiranë pa prit e pa kujtu. Për shumë punë të sajat, ajo la anash edhe turneu në saj në Amerikë. Pavarësisht se doja ta vazhdoja shumë si turne në fakt, sepse ishte edhe një nga turnet më të burë të jetës time dhe më të suksesshmit. Unë ndërkohë kisha mbyllur edhe marrëveshje me Dancing with the Stars the Best këtë vit, edhe duhet isha patjetër e pranishme. Më duket qenë se kam bërë një herë, por jo në atë mënyrën time më të mirë të mundshme. Impenjimi duhet ishte shumë herë më i madhë, kështu që duhet këthesha dhe t'i futesha me kokë së tërë vitës dhe që këtë vit të dalë shumë herë më mirë, se sa edicioni parë. Joel është mjaft i famshëm edhe për te vendeve latine. Madje edhe tek ne kishte këngë shumë të dëgjuara që ishin prodhimi labelit që ftoi Sonin. Well, I didn't know much about Albania. Unë nuk dija edhe shumë për Shqipërinë. Është hera ime e parë këtu. Nuk kam dëgjuar për as këngë këtu. Industria ime latine nuk e dija që është e pranishme këtu. Kështu që është edhe aventurë për mua. Jam shumë i entuziazmuar për faktin që jam këtu dhe jam duke shikuar që të bëj gjëra të mëdha këtu, nga se gjithmonë kur punoj në muzikën time, tentoj që të lësh shan gjithku dhe gjithmonë me të. Këtë ndjenje kam për këtë vend që do të realizojmë gjëra të mëdha. Dyshja kanë bashkuar forcat e tyre për këtë këngë. Optimizmi i tyre është mjaft i theksuar. Me këto do merret edhe kompania Joe, për sa i përket distribuimit. I think you understand, because he's going, yeah. Por do tjetë në gjithë botën, do të thënë. Këtu nuk do hynë kompanijë shqiptare, për sa i përket distribuimit. Do i lihet pjesës tjetër. Joel, i cili në Tiranë kishte arritur pak orë para se të takojë me ne, nuk është se nuk ishte informuar për popullin tonë, historinë dhe atë sa çfarë bëjmë. A little bit about the country, I trying to see how many people live here. Çfarë di është pak për vendin. Të doja të di se si jetojnë njerëzit këtu dhe sa e madhe ka qenë Shqipëria dikur. Cilat vende i ka ofër rreth këtyre gjërave. Mësova gjatë gjithë rrugës nga Amerika. Kërkoja, shikoja për qytetet këtu. Po shikoja çdo gjë, po mësoja për vendin në fillim. E pse jo të mësoj edhe pak për muzikën. And eventually I'll get to know a little bit more about the music in here. Kurioziteti tonë për të kuptuar se kë një nga shqiptarët përveç këngëtarës, reperi u përgjigj me sinqeritetin më të madh. Jo, në të vërtetë askë. Është mjaftueshëm. Më njeh mua, mjafton. Kemi pasur raste me këngëtarët e tjerë që morën tentativën për të arritur diçka jashtë landit tonë, por shpejt u shuan. Me Sonin është diçka ndryshe dhe duke se serioziteti i saj në këtë punë është tej masë e madhë. Këto janë gjëra që ndodhin step by step. Gjë më e rëndësishme për ne janë xhirime që fillojnë nesër, unë direkt pas Dancing with the Stars. Nuk e di se sa do arrit të play, po duhet të përgatitemi për xhirimet e klipit.
Vendet e Amerikës Latine janë targeti kryesor i të gjithëve, pasi është popullata më e madhe dhe adhuruesit më të mëdhenj të muzikës. Pse nga atje të vinë e të zgjedhin sonin, kur mundësi dhe gjithçka që duan i kanë më afër. Well, I was invited by Empire Eagle Productions. Unë isha e ftuar nga Empire Eagle Production. Ata e dinë që jam pak sa strikt sa i përket muzikës. Unë realisht nuk bashkëpunoj me gjithka. Nëse i sheh bashkëpunimet e mia përpara, janë me Daddy Yankee, Randy, Nicky Jam, Baldwin, kështu nuk e eksperimentoj shumë. Tentoj të bëj zgjidhjet e duhura për bashkëpunimet e mia. Kësa herë dëgjova diçka speciale në zërin e saj. Nuk e di se si ta shpreh, por është diçka që më zgjon nga brenda. Thash duhet të shkoj e të bëj diçka me të, sepse ky bashkëpunim me zërat tan do të përshtatet perfekt. Klipi do xhirohet në lokacione të ndryshme të Shqipërisë, me një histori që tregon një ngjarje. Ekipa realizimit të këtij projekti është shqiptaro-latina, teksa publikimi i këngës nuk është vendosur ende. Pas kësaj, Sony ka tjetër gjë për të ofruar në tregun e madh të Amerikës Latine.